A doni të jeni pjesë e historisë? Për herë të parë në Ballkan, një ngjarje monumentale kërkon të ridefinojë të ardhmen e biznesit. Kjo nuk është thjesht një ngjarje, kjo është një pikë kthese. Imagjinoni biznesin tuaj në 194 vende anembanë botës. Po, 194. Kjo mundësi novatore lejon biznesin si të madh dhe të vogël që të hidhet në skenën globale si kurrë më parë. Dhe ka më shumë. Ju hyni në të ardhmen financiare, ku kriptovaluta tashmë nuk është vetëm aset, por është para e përdorshme. Përdoreni atë, tregtojeni atë, rrituni me të, duke u integruar në operacionet tuaja të përditshme financiare. Kjo është mundësia juaj për të qenë pjesë e një ngjarje historike, një ngjarje që do mbahet mend në breza. Mos e shikoni historinë tek shpaloset, po bëhuni pjesë e saj. Bashkohuni me ne dhe bëhuni pjesë e një eventi madhështor në datën 27 dhe 28 qershor. Për më shumë informacion, do jemi në rrjetet sociale Instagram dhe Facebook me emrin Dealshaker Albania. Ju mirëpresim!